Qështu me me gjallë duhet. Po më e kesh boll, po kam që me bo. Ja, që s'ki faj të jes. Kush ka fëmi, kur mos thot se fëmija e mi s'ma bojnë kështu. Oh, inshallah Zoti ma merr shpirtin mu mas miri. Janë problemi. Ma keni një qitë faqen e zezë në pleqni. Qa po ma bo marrja, s'po ma bo kurgjofi. Se as po jam ngush për pasuni, as po jam ngush për shpi, as për gjotë gjallë. Veç, inshallah juve Zoti jau ep tana të mirat, a unë kur halal si u bëj. Non, a për na jep dore, neve se na po ecëm. Mos ja jep durën. Ti mëre pis. Ti kur ditë tonë mos poft me lon nonën me hu për një gru. Jo, djali jem, hiq mos të sa nëse ja dho dorën. Ta me pa dosht me ja dhon dorën, ma ja kisha dhon dorën në shpi aty ku jëm kom. E jo në shpi të huj në pleqni. Non, na po ecëm. E inshallah të na ban halal. Far halolli mërë, ti djallë si ti as mos lift, as mos u rrit. Hec mërë pisi që të kafshë. Na po ecëm në bacë Miftar. Pa që po e përqelë dhe që ti. Jo s'ki nevojë, veç na po ta bojna për hajt qëtu. Aj po, E inshallah kini jetë gjatë, gjatë të lumtur. Aj po. E kalon një mirë që shumë mas mirë ti. Që kjo është shpia, ma kanë folë, jo, jam qëtu të nej, qëtu kushte, Jo, ba të qëtu në Na dhomë, kem kujtu që o më keq, jo, miri pas kësa. Qëtu në dhomë, do të isha jam, do kom me i gju, Oh, qa po më vyjnoj. Ja, non, Oh. sa tesha ti pas ka ti me nirë dimrit Po, heq. kom pas të isha bollën e. Po ku me marrë me pas në kësi shpije? Si pas ka senet keqe non? Ani, ani. Qëtu kushte, kam tjera s'kam, Mirë bolli pas ke bacë Miftar. Qëtu tash, qysh i kam për vete, Hajde non. Që qëtu flej, qëtu kushte, kam, kush, Boll mirë e pas ke bacë Miftar. As na si kena më mirë. Ja, mos Tash vet. që kjo qoj televizor që atje kam, apo në asë për në aty vendi gjo. Hajde se më televizorin ndreqet kryesore ju me kom mirë mes veti. Ajo punë që ndreqet. E, me i bërtit nuk i bërtas, qëto që i kam, qëtë pasuni që e kam, tjetër s'kam. Mirë bolli pas ke senet. Oh, kuku për. Çka u bo bre non? Po qysh qa u bo më rezultat zotim, fytyrën ja u marru. Po pse more po, na po këshyrëm mos me t'lanë vetë. Oh, mos më mlon vetë. Po ti e di bre non, a kena më shku jashtë? Kush ta qet një gotë ujë? Vetë, Kush ta përgatit të bukë? Vetë. Bosh me shku te mjeku, kush me çu? Vetën Na pe atje në dhe të vinë shpi aty del shpirti ka. Mo bre non se nuk është, kur gjë s'është pasunia. Edhe kur je martu te baba i burrit tem, kur gjë s'ke pas. Me kalimin e kohës si keni bo krejt. Kryesore, ka ka njeri mirë, që to qaj pas, ka pindoj ka me ty. Po qa po Nuk ka kur gjë pasunia, rëndësi ka me pas nga atë njeri dikan që ta di vlerën, që ta ndrën një llaf të mirë, që të nimon, ta ngjet krohin. Po qa i vynë nënë s'pasunia. Në pleqni. Unë në shpi tem i kom pas tana të mirat. Po ti tana të mirat i ke pas, sen s'ke pas, kurgjë s'ke pas ma shumë se që paska ky. Po s'po jom ngusht pse, që po kujton ti se për pasuni jom ngusht unë? Po ti s'je ngusht për pasuni, po fikall vet as pasunia s'të vyn. Oh, masi s'po kam djem, luni me mu qysh doni. Gru, a dalim dhe jashtë që të, kam pak punë me ty? Hajde, hajde. Hajde, fol. Gru, s'ma merr menja bre me lonë nonën këtu? Qysh? Nonën me lonë qëtu? Vallaj, me ta kërsit. Për me e kam shti me ta kërsit një si të slith mije. Apo do grua, apo do nonë, veç po të veti. N'dash nonë, merre nonën. Edhe unë dala ne ju shkoj ullës teme. Të kum kallëzu unë. Apo do nonë, apo do gru? Jo në gru po du. Po për ty unë bëj çmos. E në bëfsh çmos, maj qëto fjalë, edhe hajde, e rahatu me prunëm, edhe s'po dalim. Çka ka, ça, ça paska ajo këtu me i keq? Po që pëse zemra s'më bash rahatet me lonë qëtu. Qëre të ne, veç këqyre, qëre. Për shka? Qëre. A një hiqe në të pastrojmë, sa po kujtona këtë rahatu me i kemë shpëton edhe na kërsh pilom. Ma zi se qëtu. Po mua apet po më dhëm zemra. Nona jeme më orë, më orë qëtu, më orë, më orë dhe me flajt qëtu nona jeme Po pa kurgjo. vallahi, apo në ulesh atë lash me gjithë në tonë qëtu e ico. Po gru, po unë mu pu me gjynah, Milon, se nona e kam. Një me, po të vje gjynah, anë jam i qelcat, e shkoj në vetë. Jo, jo, unë ku ti E, rri- e ti rri me nonë. Jo, jo, na Dash bash, unë rri me ku nonë. shkoj shte dhe Se ti unë? hala si rrit. Hala si rriti, rri me nonë. Po qëre bre gru? Çka më po? Qëre? I rahatoj. Qëre, qëre. Hajde, hajde, hajde mrena, hajde mrena, hajde mrena, hajde mrena, qëre, qëre, qëre. Nuk dhe çka, edhe në dhomë tonë me hiq ushtu kalavërë, mytesh në tesha. Qëre, qëre këtu, qëre këtu, qëre kre, halloq, halloq, Çka halloq, po, e në bërë, kada kadal, e në bërë tonë s'është halloqa, Qëre këtu, qëre. shihet këta, A më shihet. në më më në smuj. Se merr kur farë smuje, për 10 minuta me një detergjent këta hiqet. Qëre. Hiqet këta, hiqet kur gjësë. Pluhën. Pluhën është, pluhën kur gjësë është këta. Hiq. Mo bre gru se nuk o qashtu që shpa thu te. Ani more hajde, more së minimum stone, hajde fshije. Qëre. Ku, as Hajde ko si fshije. gjera, a pishe qëre këtu? O, rrigatin në stone, hajde një moj kur të ka nevoj, hajde shehin, shpin nuk ta du, Po fën. qëre, qëre, qëre. ku me Fshihet, vlet more nona? fshihet, fshihet, E ku me vlet nona këtu? fshihet. Nona po të plejk ha nej, jo të nej, fshihet, Po, a- a- shpi normale. Po, qa me bo Si çdo tash? shpi, si çdo shpi e njerit. As na kur jena martu si kena pas, kur gjë s'kena pas. As kena pas shpi tonën, as kena pas kerr, as kena pas kur gjë. Kadal, kadal, tu punu, tu gjallnu, kreti kena bo. Gru, Fal. që të dore në zemër të, nonën tone, a e kishe qu? Jo, vëllai nanën tem se kisha qu. Edhe mos hamut për nanën tem. Hej, s'mra mi herë po të veti, apo do nan, apo do gru. Se kam njet me t'lut, dy Jo, fjalë. gru po du. Përgjigju. Gru po du. E ndash gru, e lam qysh thom une. Jo qysh thu ti. E lona. Edhe hajde ec. Edhe i herë. Ma, ma sille që të puna, ma qele që tu ki me nejt me non tone. As ty s'lon shpi. Ec. Ec. Non, na veni është i mirë, na nuk lona vetun. Vina të vizitojna, edhe të rrosëm në telefon, e, na zoni kime na nani edhe mu, edhe, edhe restone. Po, non, ai, ti jetë ai vllob tjetër, po na, na duhet dyqysh mi abon me ty, se na s'munum na me gjithë me të nejtë natë ty, se ti unë non s'kam me hu, po problemi është që orë koha që ashtu se na tash më duhet me shku jashtë. Ah, more bir, po thu vi e të vizitoj, po ti me pa dashtë s'më kishe pru këtu hiq, e çfarë, po kujto si të besoj nëse vjen e më viziton ti, a? Po e dini bre se jeni bohori, a keni qitë faqen e zezë, mas pari veti e mua në pleqni. Vend si me konë shpi tash, më marrë me fëmi, me jav rritë fëmin, une me gjetë në pleqni me ardhë një shpi të huj, pa ditë, pa njoft, edhe po vini po më thoni, nanë rre se të është mirë. Po çfarë të mire lyp nana në këtë kohë? Nana i ka pas tana të mirat në shpi të vet. Se më shumë s'ke pas as në shpi non. Për mua ka mjaftu. Non, as nuk je e para, as nuk je e mroma. Po, bje, po. Tana qështu po martohen, Pilon burrat, po po martohen, e ti, e ti qëre, qëre një, ta, ta kena gjithë burrin, qëre çfarë burri, ky tha nuk, ty tha nuk të lon, qatë ka me hongër, anive qatë tha, qatë, Qatë kam hongër për vete, ki me hongër edhe ti. Po, bir, po. Po nesër aty të çojnë kom edhe durt. Kush të kqyr nonë ty? Vet, pse? Nonë s'munesh vetën. Kur të kap smuja, kush e din, ti, kush e din për ty që ti je smut? Pse ti a po kujton si që ky mundet me m'kqyr mua? Po të kqyr, se i atë po bashkoni që je orë të ky, po, i keni për jetesën bashkë nonë. Po bir, po dhe kë, të ko veç ma i vjetër se unë. Unë s'jam në ditë, sot me bo hizmet këti, pas kë mue, e jo po folni, po thoni, E, dy jeja po martohen, po që martohen, e në qafë thes po më shtin edhe mu me ato gratë si long, burra e thmi e dolin martohen, e? Po i nonë, në ta kena gjithë që më s'me të vetën ty. E këni bon namin, Po halal ti ju non kur. burrin se ke tradhtu, ty burri të ka dek. Ty, ty E burrit jo. ka, baba jam u dek, se ti burrit se ke la, atë si do. Një gjalli me gjallë, tash ka me bo, ti mytë se ki. Edhe- Zoti e ka falë, Zoti e ka marrë. Edhe miftari, bol djali mirish, tha unë qatë kam, atë janë bëll një folja. Po normal, Unë tha, normal. unë tha ballak, tha nuk kam, tha qatë kam, tha që që kjo është e jemja, Sa në që kjo... bre non kurgjë nuk është pasunia. Do të me pas njeri dikan që ta din vlerën, dikan që ta thot një fjalë të mirë. Më nona për pasuni këtë sorë, as këtë, as kërkon se shku. Po jo, po po Se të ne kallzojmë ko që s'ki me pas hek, ko me të pas kush mire. ta bën një hizmet, ko me pas kush të ringat, Kush me e- kanë ndrron një fjalë. Kush e bi me ma bo një hizmet? Po kë ka ka nevoj me i bo hizmet dikush se jo ne. Po po me pas njeri dikan nga të vete, bre non një fjalë me ndrru. Non. Ta vet, shtëpia ta vet. A ba men ti që smuhesh, s'rri gjithë qështu e forti. Po mirë e ki. E kush më më qu? Po që, miftari ku është? Po miftari s'mundet me qu veten e po më qërë Po mu. ky, a, ky, a mundet me thi në telefon, dimen e shpejt? Rani, bi, rani. Ky mundet me thi dimen, e kam grunë smut, hajde ma qu, ato edhe në spital edhe ti shkon. Ani, bi, rani, As, as, as unë si djali yte nuk muj. Të të sem me të bo, e, mjek vinë të kontrollojnë të këqyrin. Jo, e di, e di. Unë, mu, mu, zama Na po kena më me bërë. ardhë, me të vizitu, me të nimu kur, ka, kur ki nevojë, besa. Po se në shpi më keni, më keni pak knaq. Vallaj non, për ty, na kena bo qëtë zgjidhje. Besoj që ki me dalë e knaqët. Kush o bire knaqt? Ti. Po vallaj. Ah, mëre, djali jam, jam nan e me nem s'kam qef. Veç juve, kur halal s'ja bëj. Ju kum rrit, qysh e kum rrit. Baba ju, ju ka lonë krejt t'vegjël. As her kem pas e her s'kem pas. Na ka nimu kur dikush ka dasht, se njerëzit gjithmonë nuk nimojnë, se kurkush s'e ka borxh kërkuj me nimu. U rrit pak, u shkollut, gëzimi ma i madhi për mu u kon kur ti e ke kry fakultetin. Edhe thash, o Zot, shyqyr se s'ma hupi Zoti munimin, edhe që kë bile hen dikon, po për si vjen kjo, kur s'kisha shtime. Kur që bre nonë nuk të ka gjetë e keqe. Po më dhimet ai tjetri, se ati kur një fjalë të keqe s'ja di. Edhe pse ato s'kem pas kushte me shkollu, se me i shkollu të për mu si nënë, si kryefamiljare, u konë shumë shtirë. Po, ai u dalë tamam halal, e për si ma bo ti, si të mija ma i madhi, kur s'kisha shtimet. Veç juve Zoti, Ishalla ja vep tana të mirat se jam nan e s'pju nemi e mu lemni që të ku m'kalon Zoti po rri. Baci Miftar, a je lodhë që po Jo, ban? jo, je mirë që shje, Mirë. Baci Miftar, ku s'o ki gru? e jam martue, Hajde për hajr. hajr paç, faleminderit. Hajde të një gjë që të. Inxhe, pse ti je martu kaq e vjetër? E, pasha Inxhen, Inxha u martu edhe një herë, kur e konë e ri. Po i kom pas dy djel. E, i kanë bo tana të mirat, e i kom rrit, kur unë jam plak, ata më kanë qitë pi shpije. E pse të kanë qitë pi shpije, çka ju ke bo? Pasha Inxhen kurgjo. Veç s'kanë dasht. Nuk kanë dasht, kanë dasht veç me nejt, veç me gratë veta. Edhe India ju ka pengu se unë tash jam plakë. Po pse ata me qitë pi shpijes, ty nonë të kanë? E, nonë më kanë, po kur të plaket, atëherë nuk të harrojnë se më kanë nonë. Ka dalë be zemër se ti je hala i vogël e nuk i din shumë do sene. Jeta ka me t'i mësu plot sene. E sa djem i ki? Dy i kam. Ku janë? Njoni o qiky, i madhi, si më ka pru, e më ka martu në pleqni, e tjetrin e kam në Ulqin, është shku me punu. Ai s'më kish pru kurrë, po shku edhe s'e di për këtë punë hiq. E pse ti e ke përzonë nonën? E ke pru e ma e ke martu këtë? S'po të vjen marre, Zoti ftyrën të marroft. Nona të ka rrit e të ka kqyrë, ti me ardhë me hup. Qyre Inxhe, ti djalin e paske qenë, shka të vyn, veç thirrë mua në qëto jetoj, të bi shka dush se, Baci Miftar nuk ka pare. O të Zot zemra, ty djali jem. Ti tash ti je këtu, une kam ardhë me të këqyrë për çdo sen, shka të vyn veç thirrëm. O ishalla gjyshja s'e ka gat këtë o djali jem, e ty faleminderit veç se po të bjen men. E Zoti ishalla t'i jep tana të mirat. Qyre qysh po unë shka kryq se qenë, po kjo qenë është, mu zemra po m'dhem kur po menoj çka ke bo. Eh, të kisha pas një qësi djali. Ishalla djali jem rritesh me qëto men, e kur të plaket nana jote e man edhe ti e nuk e qet në pleqni pi shpije. Çu more kryt mos po të vjen marre me hup nonën sa herë ja ke prish gjumin sa herë ke kaj sa herë të ka këqyr s'po të vjen marre. E pasha një gjën. Këtë pi harrojshin. Po ishalla Zoti ja jep tana të mirat. Haram more të koftë që të ka mojt nënë mu i bark. Nonës kurrë evlodi s'un i del hakësh. Baci Miftar, po ta lo amanet kurrë mos me nguc këtë gjyshen e me idhnu, se boll ka hjek. Po, po, kam me këqyrë, as kam me idhnu, as kurgjë. Unë pare të bi shka të vynë bi veç mos e nguc. Ani boci faleminderit të rrujt nera. Ani, ani, problem. Ma keni qitë faqen e zezë në pleqni. Qa po ma bë marrja, as po ma bë kurgjofi. Se as po jam ngush për pasuni, as po jam ngush për shpi, as për gjo t'gjallë. Veç, ishalla juve Zoti jau ep tana të mirat, a unë kurrë hallall s'jau bëj. Non, a po na jep dorën, jo se na po ecëm. Mos ja jep dorën. Ti more pis, ti kurrë ditë tane mos pofsh me lonë nonën me hup për një gru. Jo, djali jem, hiq mos të sa mos ja dho dorën. Këta me pa dosht, me ja dhonë dorën, ma ja kisha dhonë dorën në shpi aty ku jam kon. E jo në shpi të huj në pleqni. Non, na po ecëm. E ishalla ti na ban hallall. Far hallolli mër, një djalë si ti as mos left, as mos u rrit. Hec mër pisi që të koftë. Na po ecëm në baci Miftar. Po hec po e përcjellë dhe që ti. Jo s'ki nevojë, veç na po ta bojna për hajt qëtu. Aj po. E ishalla kini jetë gjatë, gjatë të lumtur. Aj po. E ka lënë një mirë që shumë mas mirë ti.